ndoshta tani është rënd për t'i përmendur pak si ndodhi marrja e fëmijëve me veten në këtë akt kaq tragjik. Çfarë na tregon? Në psikologji, vetëm një sekond lutem, në psikologji njihet si akti Medeas. Medea për të akmar ndaj bashorti se nisi një jetë të re, i vrau fëmijët. Tani, mua nuk ma në zëdo të mëndja që një grua të mund dhe të mbaj tre fëmijë, sepse nuk e vajsh të vijgjë sa nuk largohen dot, nuk vrapojnë dot. Më duke në thoj, zasi një vendimi marë bashkarish me fëmijët, që ne do jemi të lumtur bashkë dhe fëmijët e kam pranu këtë lloj akti. Sepse një vajzë 9 vjeçë dhe një fëmijë, dy fëmijë të tjerë që nuk mundesh me i mbajtë në krah dhe me kapër ty urën. Nuk çfarë do lloj force fizike që ti të kesh. Dhe kjo kalon skenare. Ndoshta gjërat që kanë ndodhur në vazhdimsi në atë familje kanë bërë që fëmijët të duan të paqëtohen bashkë me tjerën, të shpëtojnë nga kjo gjë. Dhe kjo është jashtëzakonisht shumë e dhimbshme, po ta analizosh kështu. Sepse thash, fizikisht nuk mund ta mendoj unë që unë kam pasur tre fëmijë vegjël vet, nuk i kam mbajtur dot kurrë në krah të tre me këtë diferencë moshë që kanë ata fëmijë. Që do të thënë, ajo nën vjeçare reagon në nëse pakta. E dyta, fëmia u varros pa ekspertizë. Këtë doja të pyes. Pa ekspertizë ligjore, pa autopsi, etj. Ju ndonjë autopsi. Ekspertizë ligjore mund të ketë autopsi. Fillimisht u tha nga policia e Shkodrës sa i përket trupit parë gjetur se kishte shenja dhune nga qyrja jashtë me trupit, por më pas u konkludua se nuk kishte shenja dhune. Dhe trupat e fëmijëve, të paktën dy trupat e fëmijëve, të cilët janë gjetur, nuk kanë shenja dhune. Por ne, domethënë, ndonjëherë është dhe pak e rëndë sa që fillojmë dhe përbaltim në një herë dhe figurën e viktimës. Kush është ajo nën, çfarë bëri ajo nën. Megjithatë, ne nuk e dim, unë prandaj them, ne nuk e dim periudhën në cilën ajo është gjendur përballë kësaj dhune psikologjike, se më e rëndë në një herë është kjo dhunë psikologjike, më e rëndë është në një herë ofendimi dhe kushtet në cilat ajo ka qenë, opinioni pa tjetër, kushtet në cilat ajo ka qenë, e kanë çuar të marrë këtë vendim. Ne nuk e dim nëse e ka bërë si hakmarje ndaj bashkëshortit saj, po ne e njohim në të kaluarën dhe rastet tila, si form hakmarje që i bëhet bashkëshortit për mos t'i lënë fëmijët e saj tek ai. Dhe çfarë lloj forme hakmarrje është kjo? Unë nuk mund ta them se çfarë lloj forme hakmarrje është, por ka pasur raste si retorike në të cilat janë vrarë fëmijët vetëm e vetëm që mos lihen tek ai dhe tek ajo tjetra. Jo vetëm kjo, por dhimbja që shkakton, tek ajo tjetra, por që në të vërtetë ngjarje e tillë është duhet t'rregohemi të kujdesshëm, them unë, për të sa të mos shkojmë aty të përbaltim figurën e një nëne, duke mos ditur nga ana tjetër, pra se si dhunoi ajo, cilat ishin format e dhunës, se prokuroria mjaftohet me një në kushtet e dhunës psikologjike, në kushtet e tradhtisë bashkëshortore. Si ka qenë kjo tradhti bashkëshortore? Mos ka qenë në formën e një ofendimi të vazhdueshëm deklarativ në sytë e saj? Si ka qenë kjo tradhti bashkëshortore? Mos ka qenë duke ofenduar nënën e tre fëmijëve dhe duke i thënë që pra ka mënyra dhe format ndryshme dhe kjo ne nuk duhet të ngutemi kaq shumë sa që themi kush është ajo nën që merr me vete patjetër. Por duhet kuptojmë se si kanë rrjedhur ngjarjet dhe ne nuk e dim këtë. Kur prokuroria po mundohet apo policia po mundohet ta zbarë diçka të tillë, ne fundja nuk do të ishim edhe tek një akuzë tek shkaktimi vrasjes, vetvrasjes dhe dhuna në